Rikthehemi në studio, jemi tani në pjesën e dytë në hapësirën e telefonatave. Mirëmëngjes për gjithë ata që na bashkojnë në këto momente. Gjithashtu, mirëmëngjes telefonata e parë për ditën e sotme e enjte, 30 korrik 2026. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje zotëri. E para falenderoj 24 për përcjelljen e protestës gjatë gjithë kohës, që as i televizion tjetër nuk e përcjell këtë protestë. Vetëm në edicionet e lajmeve dhe përcitazi. Ndërsa ju gjatë gjithë kohës. Kjo është një ngjarje për mua, një ngjarje jashtëzakonshme që ty 60 ditë protestuesit në shkreksë aty, që është ngjarje kryesore që të prekupon gjithë televizion, po jo, nuk e japën. Së dyti, jo dhe aty në rrjetet sociale ku thoshte Edi Rama, shikoni ka Sali Berisha, jo vetëm priten bileta teatri në anën time nga qeveria ime. Dhe me thonë, ki vjetë, masakron, shantazon, i bë gjithë shka edhe fajnë të Saliu. Së treti, jo dhe atë në këllet Ali Bejga, si e thonë këti Bejgji, si e ka këti, që thoshte Edi Rama dhe Sali Berisha për e qënë në 97 të dytë shqiptarë. Do me thamë, edhe këti i kanë efektu Edi Rama që për çdo gjë që bëhet, e vidhet, e masakrohet, e fantazhohet, falë prapë ka Saliu, e në këllet Bejgji. Kupton ku kemi arrit ne? Kupton që politikanë shkemi ne, kupton që interesar gjikë, edhe absolutisht për qytetarë shqiptarë, vetëm për vetën e tyre. E në këtë tani beje, ja këta... Mirë, zotëri, faleminderit për telefonatën, je zaurove 3 pika, presimi tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, zotëri. Përshëndetje, zotëni. Urdhëro. Edhe unë e uroj televizionin tuaj për të gjitha të vërteta që ka thënë në vite dhe për që po i thotë. Faleminderit zotëri, urdhëro, thuaj. Por nuk më vjen mirë për këta njerëzit më burë që flasin për ditja, sidomos ky herë, që është i Berishës edhe akoma me Berishën. Por nuk është mbush mendja këtyre që Berisha Mburg, Rama Mburg, akoma vazhdojnë me Berishën këta më burë. Po është turp më burë për Shqipërinë. Po pse kështu do ecin përpara ne me këta njerëz më burë. Nuk e di zotni, po mbyllja telefonin këtyre ftyrave. Të kuptoj, i kemi thënë në zotri, na ke dëgjuar, ndoshta duhet bëjmë më shumë që nuk është faj juaj, po këta duken më burë që pa nis bisedën, Berisha s'ka faj, thot Berisha duhet jetë në pushtet, Berisha aman më burë. Tani për bindjet nuk e gjykojmë për bindjen. Nuk e gjykojmë për bindjen, se jetë bindje ka, nuk e ndryshojmë dot ne dhe e ka mendimin e tij. Ore, kur të tjerët thonë në burg, do të thotë nëse është mirë që t'ja zësh emrin atij Hitlerit më burë. Akoma vazhdojnë këta me Enverin, më mirë me Enverin se sa me Berishën më burë. Falenderit juve, falenderit. Mirë, falenderit zotëri për telefonatën. Gjithë kush ka drejtën të ketë bindjet e veta dhe të besoj këtë do vetë. Nuk kemi paragjykuar askënd për bindjet, edhe ftojmë gjithë kënd që të mos paragjykojnë njerëzit për bindjet që kanë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, zotëri. Përshëndetje, gazetar mrekullues. O, faleminderit shumë. Urdhro. Jo, zoti gazetar. Po, zotëri. Unë jam i kënaqur me këtë protestë, çunat e janë mretër. Janë krenaria atë. E vërtet është. Janë krenaria. Çuna vajza, gjithë. Jo. Ato duhet të marrin pushtetin e thonë djem të ri, jo këto bandat që Xhali, si Sala, si Rama, si Dirmeta. Këto duhen djeg, këto duhen vra. Po. Këto duhen djeg. E morën qafë të popull. E vran, i veshën ana me zeza. Mushën burgje plot me trokë, me vjedhe, me grapitje. Këto Amerika dhe Evropa do të dali ligji pushkatimi do. Ti pushkatojnë do. Mos eksistojnë ma, se e kanë pas spiuna poplin, e kanë da poplin, vrasin njëra tjetër. Se e mas partive. Të kuptoj, zotëri. E njove? Të dëgjova shumë mirë dhe të falenderoj për telefonatën. Përshëndes, të uroj gjithë mirat. Presimi tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje, zotëri. Jo flasim nga Macuku Limatit. O, përshëndetje Macukla historike. Herë e parë se kini vot
s'kam arrit me u kap. Tani po u kap për herë të parë. Respekte, kënaqësi. Jam shumë i gëzu nga 24, gazetarët e 24-s. Faleminderit shumë, zotëri. Që po javën. Pastaj jam i gëzu tepër pa mas nga protestet që bëhet. Unë jam i smunë nga zemra, se do të kisha ardhur edhe unë atje për Zotë, po jam i qanë zemër, ka bëna një vit. Të uroj shëndet, zotëri. Të uroj shëndet, rëndësika suporti s'ka gjë. Respekti më i madh për protestet e gazetarët e 24-s. Faleminderit shumë, zotëri. Po. Tani du më thani diçka për fshati këtu. Po. Se ka një këto proteste e gjëra këto që në kanë alu ujtë e pishëm që vjen gazali gjëqë, vjen macukle, gjithë zone e matit, i kanë prekret ujtë, e lajnë të ditët rrugës dhe nuk e hapin dhe u banë 5-6 ditë që një prikuj nuk vje. Dhe se qajnë kokën as administrata këtu, as administrata mburrel, as kukun se qajnë kokën fare. Vajtet 5 ditë pa ujë fare? Ja, se trazen fare venin këto. Po keni folur me njeri? Oj, këpër me këtë dur se qajnë kokën. Zdur me ditë fare? Ja, zdur me ditë fare, tani falemderoj shumë që u lidha. Jo, falemderit juve për telefonatën. Unë të përshëndes, do përpiqemi që të adresojmë problematikën tuaj. 5 ditë pa ujë. Presimi tjetër telefonat, e përshëndesim zotrin. Mirë mëgjes, përshëndetje. Alo, mirë mëgjes. Përshëndetje. Mirë mëgjesi. Alo. Përshëndetje, zotri, je drejt për drejt. Urdhro. Jam një qytetar nga Rogozhina. Përshëndetje, Rogozhina. Kemi probleme, ndëgjojmë kryeministin e gjë që ka bo një libër besa. Për besë më tjetë në kryeministin e gjëllëgjëm që në mëjërë në zoj 3 metrë dhe kemi 7 vjetë të rrimë bashkëpje, sëtë një ri për një fare. Akoma nuk e keni marrë shpin ju, pas 3 metrit? Po që është pje, po s'kitët fare, më nuk kemi ku të shkojmë të ankorë, kemi 7 vjetë të kërta bashkëpje, më. Po të dohet shumë, më kemi 7 vjetë, kemi me 5-6 shpje, sëtë një ri për ka po djeni më njërën për s'ma legë, pa pëse, e djeni më njërën për s'ma legë, për s'kjeri për në johën e për e. Ju tani zotri, do merrni shtëpi të re, apo do merrni pagesë për shtëpinë e dëmtuar? Si jeni kualifikuar? Jemi trunë të të një shpiba. Vetëm afroj pak telefonin se nuk gjohesh mirë. Në thonë që bjeni trunë të në qytet, e këtë bo një shpiba. Kemi musinë të bjem trunë në qytet e të bojnë shpi. Të kuptoj. Pa ata e rëgullun të arabin e beti, bo në të njerë dhe bashki, s'ka i parë, këse parë ka met një dorë njerë një sëni që s'ka nërë, që loj për kraje, dhe i ka lënë rrugën dhe hëtë gjeni më nërë një për të më legët, përse ne gjeni më nërë për të më legët. Po kush ju a thot, bashkia ju a thot gjeni mënyrën për të marrë legët? Po njerëzit e bashkisë ku vejmë atje e kështë hëtë gjeni më nërë, që më nërë të gjeni vetëm... Po lek t'i kanë ata, si t'a gjeni ju, t'i vidhni, si? Nuk e di, atë nuk e di, otë vetë vjedhin me tje, unë nuk e di se ku pëjtë, ajo se ku pushme, po ne bëjmë që s'kemi të kluem e dhe rrimë shpi. Edhe është pa mundu kjo. O dhe, a ma ta lek në nësë për ta japi nekë, nuk bëjmë o shpirë, se ta 6 vjetë aja punë, nuk më i qmi mo, se qmi për pasën bëjmë i banja i guzinë. Të kuptova, zotri. Ne jemi në ditë halët, nëse ka musi... Ligu, zotria, gjithësia falenderojmë për telefonatën. Mirë mëngjesi. Do përpiqemi të adresoj. Mirë mëngjes, zonjë. Po shqyr që u kapa ma në fund të reburizerot. Përshëndetje, zonjë. Na thuaj tani. Që jeni herë, uroj për emisionin. Yes. Ne kemi qenë mirë, zonjë, mbahemi. Edhe për mirë do bëhet. Jo, se me atë po flas. Me mua po flet, me mua. Di që po flas me ty, të uroj gjithë të mirat. Faleminderit, zonjë. E mbështesat e protestën që bëhet, po unë jam një zonjë, i pensioniste, që kam punu në hidrocentralin e Banjës, edhe kam dalë me i pension qesharak, 21 vjetë pun shteti, mëra 86.000 lek. Edhe atje kam punu në një lokal. Tani e ke konsultuar me kënd? Atje ku kënd? vinin gjithë policat, pinin kafe,
për ditë. Po mirë, se pinin kafe policë të një së do thot... Prit një minutë se ku do të dalë. Në kohën e Sali Berishës, ku banë gjitha ato vrasjes si në Cerrik, që duhet bëj grevë Cerriku për ata, jo që kanë hangë ato burg kot ata, se burgun duhet të hajë Sali Berisha, jo ata. Sepse me gjithmen u vranë 6 veta atje, po kur ka ardhë Saliu me shkresa që do vriste qyna Cerriku e deri në Shtëpanj, do vriste ishte i listë për të vrarë gjitha ato njerëz. Se klub i vogël ishte aty dhe diskutoshi policia dhe ngjohesh për çdo gjë. Edhe vini me listë aty? Me listë ishin që i ka pru Sali Berisha me gjithë atë që... Po, mos e thuaj më këtë se do të marrin e të fusin brenda për mos kallëzim krimi, se është vepër penale. Në të më fusin, me të të mboj mund. Apo është mirë atje te burgu i Poljskës? Nuk është më zonja? Mirë, falenderojmë për telefonatën, ndoshta kishte diçka për pensionin. Ditën e hënë, zonjë, do jemi me zotin Kujtim Hoxha, unë ftoj telefonosh, edhe ndoshta për diskutuar edhe me zotin Hoxha. 21 vite, 86.000 lekë janë shumë pak, nuk e di periudhën kur keni dalë pension, por gjithsesi të hënën ftoj telefonosh kur t'jetë zoti Hoxha. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje zoti gazetar. Përshëndetje zotri. I them shaj zonjë, Gjunaqës pas ka marrë pjesë në komiteti qendror të partisë dhe pas ka ditu listat kjo dhe me kur të pushgatose. Po atë se diti që ka bërë zonja, ja ka qëna. Digjo. Urdhro. Kam një vrejtje pra të gazetën tema, që lexuat juve atje. Jo, nuk e kemi lexuar ne këtu. Protesta ka marrë fund. Ka marrë fund pushteti, qeveria, jo protesta, jo. Protesta e beri 60 ditë, do vazhdoj e 600 ditë të tjera. Nuk merë fund protesta, jo. Se kanë dalë shqiponjat aty, nuk të kanë dalë horat e Partisë Socialiste. Hajtutët e kriminelët, ja u kapaj në avion personal. A i shoku i ngushtë i Edi Ramës. Me 2 avionin se. Ja, kjo është Partia Socialiste Leshi. Mos ofendo subjektin. Jeni stacioni me i mrekullueshëm, me i bukur, edhe me i përshtatje për popullin. Jo, me të lexuar gazetat e tjera qule dhe disa tyre. Juve thoni gjithmonë vetëm realitetin. Transmetoni vetëm realitetin. Në një kanal që transmetosh e protesta, e mete me gjona ju atje, ku pa filluar protesta në zyta ata 20 veta, ja kjo është protesta thoshtin. Jo, protesta mere ku filluan pas orës 8, atere duke njerëzit. Ata gjerin Kastilin që ta shikojmë pop. Popli e dhja i shikojmë se zë shqorëre. Ne i shikojmë të shisa janë në protesti. E sa do vinë akoma, sa të mblidhen. Që që Moskva edhe Robazja protesta ka marrë fund. Ka marrë fund me Robazja, me Karobolinën e me shokë, me atë gazetën e shqipër të kriminelave. Mos të smetojnë atë ku janë 10 veta, po të smetojnë ata ku janë 200.000 veta. Ata t'i japin ata, po nuk t'i japin ata se i përzeka puna Karabolino. Ajo ajtuti që beri Kërtin duke vjedhur me telefonata 0900. Kërtin beri atje, ja e i pari tashi, ja e i pari tashi, jo kjo nuk manipulohet, tëra me manipulime. Edhe o bura, bli karta neve dhe me telefon se mos e kapin. Ja kjo mastrime dhe kjo të treke beri a ju. Po t'i pagua edhe i Karabolina, mos ketë merak. Se ne kemi nevoj për Pipino, kemi nevoj për shqiptarëre, kemi nevoj për njërë të ndënë, kemi ajtu. Jo me racizma, unë falenderoj për telefonatën, të ure gjithë mirat, presim një tjetër telefonat në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Shqyri një që u ka për një. Kënaqësi zotrit, komunikojmë bashkë. Më thuaj. Po, 24. Po. Unë du të vizetoj, jam nga Rrinasi në aeroport. Po. Ne kemi fix se ka hy Partia Socialiste. Këtu, ne jemi me dritat dhe telat e Partisë Socialiste akoma. Po qatë telash, të kuj duhet janë telat? Telat s'kam partijë. Energjia elektrike a shëja.
Ose shëja, ha? Po, që furnizohemi nga vora. Transportimit, ose e përgjithshmja. Po? Të lutëm, sa herë kemi bo, që ka nërë deputetet në ka thonë, po, ne jemi pa drita në Rinas. S'keni drita? Po si ju ikin një pasere? Jo, kemi drita, po një të fryt e erë fiken. Misjali, 110 kilovolçi, ata patronazhistat dhe deputeti i ka morë dhe i ka qu 5 kilometra 110 lërgë për interesit e vetë edhe për punët e vetë. Të kuptova. Privat. Nuk jeni linjë me aeroportin. Ne jemi pa drita të lutëm të erzjata shumë. Interesohu, sepse ne jemi 50 familje në Rinës, që atë bisneset janë me 110, që gjithë me 110 në 50 familje, që jemi si demokrat, nuk na japin drita absolutisht, na fikin ditë për ditë nga 3 herë ditë. Po mos nuk ka më kështu Tela Demokrat. Mos ka mbaruar Tela Demokrat që në 2013-ën? Apo si keni telat specifik ju? O, jenë telat që ka zu shtyllat e ndverhoqëzëre. Të kuptova, Zotri. Unë falenderoj shumë për telefonatën, do e adresojmë ne. Të lutëm interesohu dhe kërkoja i qikte se ne u qmene mërbur. Do e adresojmë ne problematikën tuaj. Unë përshëndes dhe të falenderoj për telefonatën. Presim edhe një tjetër telefonat në studio. Mirë mëgjes përshëndetje. Mirë mëgjes përshëndetje. Si ka du të mirini? Faleminderit, Zotri. Urime për emisionin. Faleminderit, urdhërom, thuaj. Unë pjesë më shumë dësha me përshëndet. Faleminderit shumë. Për emisionin që bënë. Shumë faleminderit, Zotri. Kaq. Për halët e popullit nuk marrë neke. Edhe unë përshëndes, të urë gjithë mirat. Halë ka çdo njeri, çdo qeveri ka halë, kështu që nuk i zgjidhin dot. Përshëndes. Përpiqemi të zgjidhim sa mundem. Përshëndes, Zotri, edhe një tjetër telefonat. Mirë mëgjesi. Përshëndetje, zonjë. Urime për emisionin, me ziu kam kapur dhe unë jam një profesute, si gjithë të tjerët, jeni kanali më i mrekullueshëm dhe jeni gazetarët më të mirë që ekzistoni. Po, faleminderit shumë, zonjë. Bravo, ta mbajmë këtë se bot kemi vuajtur jetën, se kam shumë emocione. Faleminderit shumë, zonjë. Përshëndes, të uroj gjithë mirat. Miru pafshim. Gjithë mirat, zonjë. Nuk e di nëse kemi kohë të presim edhe një tjetër telefonat, shkurtimisht. Presim edhe dikë tjetër. Mirë mëgjes përshëndetje. Mirë mëgjesi. Mëgjes. Përshëndetje, Zotri. Përshëndetje. Urdhro. Jam Aldaku që më serë, më premtove për të bënë atë skanerin Gjirokastër. Po, Zotri. Tani kurdove të din gjë. O, Zotri, do të përcaktoj mjeku i familjes kur do shkosh ti. Ne interesohemi nëse funksionon aparatura në Gjirokastër apo jo, dhe për këtë presim i përgjigje, po jo që të lëm ne ty afatin dhe datën. Jo, atje do më taktoj mjeku familjes, po. Kur mund të marrë shti, se kam dhëmja të më dha, më Zotri. Të kuptoj, Zotri. Përpiqemi edhe njëherë t'i kontaktojmë, Zotri. Kështë edhe një gjë tjetër. Po deshe që e në qikë të numëri se ne të marim e kjerës e të rria thosë ki numër nuk ekziston. Në zërë janë fundur të adi unë atje. Është problematike, Zotri. Kur është linja e zën, del që nuk ekziston, por numri ekziston edhe provojni sërish me këtë numër se ky numër është. Do ju dali, po vetëm kur është i zën dhe nuk ekziston. Po deshe interesohë një qi. Ta kuptova. Mirë, Zotri, faleminderit për telefonatën. Ne mbyllim këtu, këtë pjesë të dytë, do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, pas pak do të jemi me avokatin Gulsen Zhlima. Publicitet.